Kushtetuta dhe shteti ligjor janë vëndë sot në një sulm kriminal të hapur nga e një dirama dhe rilindja ti. Strategia e vetë me diramas e cilët duhet të tashme e qartë për zhështë qiptarë është një dhe vetëm një, që drecin ose ta rëmbej, ose ta blokoj me shdo kusht. Kjo strategi është tashmë shumë e qartë për gjykatën kushtetuse, si institucion themelor në mbrojtit kushtetus dhe drejtave qytetarve. Pas tentativave kriminale të rëmbimit të kësaj gjykate, skenari tashmë i vën në veprim është skenari i blokimit saj. Të gjithë alibit e hedhura në treg për kërkimin e opinionit Komisionit Venecias, si janë asë më shumë dhe asë më pak, se sa alibi të turpshme të për t'i lejuar edhi ramës të kap drejtsinë kam disa pyetje për të gjithë ata që flasin sot për Komisionin e Venecias dhe për idenë për të drejtuar ati. Përse këta zotëri në gjitha gjutë e botës, nuk e hapën në gojën kur në kundërshtim të plot me Komisionin e Venecias, e di dhe Rilindja zgjodhen me 69 vota Arta Markun si prokurore të përgjishme të përkoshme, term që se egziston asë në kushtetut e asë në ligjë, në vënd të kërkesës Komisionit Venecias për të azjedur vetëm me 84 vota. Përse nuk e hapën gojen, kur Komisioni Venecias vullosi qartë që Presidenti Republikës nuk e kishtë e shkeljura spak kushtetutën për anullimit e votime me moniste komuniste të të rrjetë qëshorit, ndërko që Komisioni për shkarkimin e ti, një Komision të i kriminalizuar, vazhdojnë të jetë e të qëndrojnë në këmë dhe sot e kësaj dite. Përse nuk e hapën gojen, kur Komisioni Venecias ko më parë ngriti shqecime për mënyrën e ndërtimit e funksionimit vetingut dhe qtirimin dhe evitimin e ti nga kapja e qeveris, pra këto shpjegojnë shumë qartë që kjo alibi është një alibi që nuk mund të qëndrojë gjë pasi kjo alibi do të thotë që edhiramat kapë drecinë, dhe që Edirama të kap drejtsinë do të thotë që krimi dhe bandat kanë kapur drejtsinë, që Edirama të kap drejtsinë do të thotë që oligarkët kanë kapur drejtsinë, që Edirama të kap drejtsinë do të thotë që të korruptuarit kanë kapur drejtsinë, që Edirama të kap drejtsinë do të thotë që paratë e kripit kapën kapur drejtsinë. Strategjia e blokimit kriminal të ngritjes gjykatës kushtetuese nga Ilindja është me një strategji qart, e qartë, e mirëmenduar, një strategji e ligjë në funksion të blokimit të qëllimshëm të integrimit e Europian të Shqipëris. Të gjithë Shqiptarët, nga i pari dhe i të fundit, e din shumë mirë që ngritë e gjukatës kushtetuse, i ishte një nga dy kushtet kyç për të bundestagu të Gjerman për hapjen e negociatave dhe eci e rrugës për para të integrimit e Europian të vëndit. Sabotimi i planifikuar dhe me qëllimet të poshtra nga rilinja i shërben strategjisë e izolimit Shqipëris dhe objektive e sajtë të integrimit. Dhe gjithë kjo si një alibi në funksion të strategjive që nuk e integrojnë Shqiprin drejt përëndimit, po e integrojnë në realitetet tjera të erta të cilat Shqiptarët nuk i duan, nuk aspirojnë për to dhe të cilat i ka refuzuar gjithmonë. Strategjie blok e blokimit të integrimit është në funksion të vazhdimit të pandësh për fajet te për të lërënda, për të mostejuar që gjykatë e kushtetuset ngrijet, e dy gjykoj për aferat qindra milionshe me sfond, me bazë dhe me themel krimit dhe të korupcionit, që nga ligji i dividendit, një aferë 100 milionshe, teatri komtar e të tjera tjera në të cilat, Rilinda dhe Edirama janë zhytur këmb e kokë. Sot të gjithë shqiptarët janë bashkë në thirjen e tyre dhe vullnetin e reptet pa lëkundur, që rilindja të mbaj larg duart nga drejtësia. Pra, të mbaj larg duart nga drejtësia. Përfundimisht të mbaj duart larg nga drejtësia. Shqiptarët janë bashkë në thirjen që u bëjnë ndërkombëtarve, që të mos krijojnë asnjë alibi të rrëmbimit drejtësisë nga Edirama dhe pengimit të zbatimit të reformës në drejtësi. Ne dhe gjithë shqiptarët kërkojmë zbatimin e reformës dhe recit miratuar në 21-22 korik, me mbështetjen e shtetë bashkuara, bashkimit e Europian dhe faktore djene në komtarë. Dhe nuk duham kapjen, rëmbimin dhe vënjen e saj në përërin e kriminelve dhe trafikantve. Sot egzistojnë vetëm dy zjedhje, ose vendosje shtetis drejtës, ose rëmbimi i ti nga kriminellet. Shtetit drejtësht është aspirate e vetme e të gjithë ne shqiptarëve, të gjithë ne shqiptarëve pa përjashtim. Ndërsa rëmbimi, kapja është objektivit korruptuarve, që janë i qeveri, që janë për kjarë kësaj, që flasin shqip, apo në gjutë huaj. Ju falem derit.